Shkolla nënvjeçare Shaqe Mazreku është e para e rindërtuar pasi u shem si pasojë dëmeve të pësuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Në përurimin e godinës ishte i pranishëm edhe kryeministri Edi Rama. Në redaksinë e Adrianet kanë bërritur disa ankesa në lidhje me këtë objekt arsimor. Sipas prindërve, disa shërbime të domosdoshme si furnizimi me energji elektrike duket se mungon në shkollën e re, e cila përfundoi përpara fatit të përcaktuar. Aktualisht, vetëm gjysma e shkollës është furnizuar me energji elektrike, ndërkohë që gjysma e prizave nuk punojnë. Po kështu, ndonë se temperaturat kanë pësuar ullje, nxënësit po zhvillojnë procesin mësimor pa ngroje. Ndërkohë, si pasojë cilësisë së dobët, disa pajisje janë dëmtuar. Konkretisht, koshat e basketbollit që kanë kushtuar 1500 euro me dy goditje kanë rënë në tokë. Herën e parë ka gjuajtur kryeministri Rama kur e përuroi hapjen e shkollës e më pas nxënësit. Një tjetër shqetësim, jo vetëm për prindrit, por edhe për vetë stafin mësimor, përbë mungesa e një rrethimi për hapësirë, ndërsa vetëm 5 metra larg shkollës gjendet një pallat i boshatisur në rrezik shembje nga dëmet e tërmetit të fund nëntorit 2019. Shkolla Shaqe Mazreku ka një kapacitet prej 700 nxënësish me 24 klasa dhe 4 laborator. Ajo u përurua në datën 6 nëntor, ndërsa duket se pak knejtësit nuk mungojnë si të prindrit, mësuesit, ashtu edhe të nxënësit e kësaj shkolle.